Ule, shpatë në atë tjetër, keni marrë? Jo, ta tregoj, pa tjetër. Inglisit. Përmërsi që është i vogël është diçka simbolika. Dhe nuk kanë si. Nëse, me aftën që tjetë diçka dhe mua më pëlqen. Qa e simbolizant të ditë? Këtë ditën të dashurëve. Rëndësi ka që të shkojmë njëri tjetën, kemi dashuri për njëri tjetën, pastaj jo thjesht i diçka. Ku do ta kaloni? Për momentin ku jemi, aty si për mendimin tim. Rëndësi ka ku je aty të kalohet sa më mirë. Ore. Edhe jo. Ti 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 pe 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 Po, këto janë në gjera të se figurat i dhe shumë është një të luash. Shumë është një të luash.